Ashtu si shdo mbrëmje policia rrugore pozicionuat në zonat saktuara ku mundësia për të gjedo shkeles të moshave të reja është e lardë dhe për të arsye, kontrolet e dedikuara shtohen për të parandaluar shoferet dhe cilët lëvizin duke shkelur regullat e qarkullimit rrugor dhe që janë rëzik potencial për aksidente. Në vejim të këtyre kontroleve si rezultate në arrestuar në flagrans dy të që drejtonin makinat nën në efektin e drogës. Shërbimet e komisiratit policisë rrugore kanë daluar për kontrol automjetet me drejtuas shtetasit dësë 20 vjeç dhe asë 19 vjeç, pasi janë gjedur duke kryer manovra të gabuara. Por pas testimit në aparatin Aquila Scan, rezultoj se të dy të rinjë e drejtonin makinën në, në efektin e lëndve narkotike. Në vim të veprimeve nga policia rrugore u barë restimi shtetasve dësë dhe asë, materialet procedurale i kaluan prokurorisë pra në gjukatës shkallës partë i rydikcionit për gjithë shumë tiran për veprime të mëtejshme timore. Ndërkaj si pas informacioneve, shkon në 32 numri drejtuazve të automjeteve që kanë rezultuar në, në efektin e drogës pas testimit më aparatin Aquila Scan gjatë këti viti.